Këtu në kryeqytet pra në sheshin Nëna Terezë në Prishtinë dhe për nder të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar vërehet edhe një atmosferë festive që nga nata e sontme, sepse kanë dalur edhe qytetarë të shumtë për të festuar. Për nder të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar, Komuna e Prishtinës ka organizuar një sërë aktivitetesh, të cilat, të cilat do të organizohen gjatë ditës së nesërme. Këtu përpara kam edhe agjendën se çka do të përmbajë, domethënë, prej aktiviteteve nesër. Prej orës 10 deri në orën 10:30 do të fillohet me vizita dhe nderime te varri i presidentit Ibrahim Rugova, te varrezat e dëshmorëve të komunës së Prishtinës, te shtatorja e Zahir Pajazitit, te shtatorja e Skënderbeut e të tjera. Nga ora 10 deri në orën 18 do të jetë panairi i veshjeve kombëtare dhe ushqimi tradicional i cili organizohet nga, në bashkëpunim me organizatat dhe shoqatat e grave të Prishtinës. Prej orës 12 deri në orën 13 do të ketë aktivitete mbi qytetin e Prishtinës të realizuar nga shoqata e paraglajdizmit të Kosovës. Nga ora 12 deri në orën 15 do të ketë koncert për fëmijë në të cilin do të performojnë grupi Xixëllonjat, balerina të ndryshme, kori i fëmijëve Zërat Gazmor e të tjerë. Nga ora 15 deri në orën 18 do të jetë koncert me këngë dhe valle popullore. Nga ora 20 deri në orën 23:30 do të jetë koncerti i mbrëmjes në të cilën do të bëhet edhe hapja nga trupa e baletit të Teatrit Kombëtar me shfaqjen Dasmat dhe në orën 23:45 do të bëhet edhe ndezja e fishekzjarreve në mënyrë të organizuar nga Komuna e Prishtinës, me ç'rast me ç'rast shënon edhe mbylljen e këtyre aktiviteteve për ditën e nesërme në prag të 100 vjetorit të pavarësisë së shtetit shqiptar. Gjithashtu dëshiroj t'ju njoftoj se Radio Televizioni i Kosovës gjatë ditës së nesërme do të ketë linja të drejtpërdrejta nëpër të gjitha komunat e Kosovës. Gjithashtu edhe në Prishtinë do të ketë linja të drejtpërdrejta dhe do t'ju njoftojmë edhe me aktivitete të tjera të cilat do të ndodhin gjatë ditës së nesërme. Kaq nga kjo linjë e drejtpërdrejtë nga sheshi i kryeqytetit. Festim.